si ti futesh dikujt në WhatsApp dhe të shohësh se kush po ta përdor WhatsAppin. Normal që s'mund t'i futesh pa e pas telefonin atij personi. Kështu që mos imagjino kot, sepse mënyrë tjetër s'ka. Duhet i kesh ty dy telefonat afër. Kjo gjë bëhet edhe në kompjuter, por unë po e shpjegoj për telefon. Njërin telefon duhet ta kesh në Google Chrome dhe te tjetri duhet hapësh WhatsAppin. Në Google do e shkruash web.whatsapp.com. Dhe do hapet kjo faqe për telefon. Por ti do shkosh këtu te 3 pikat dhe do e gjesh desktop site. Klikoje dhe do të hapet faqe si në kompjuter. Tek telefoni tjetër do shkosh tek 3 pikat, tek link device dhe kliko link device. Tu do skanosh këtë QR kodin që ke tek telefoni tjetër. Dhe sapo ta pranoj, ti do kesh akses te gjitha mesazhet e këtij numri që linkove. Por ti mund ta shikosh se çfarë pajisjesh tjera janë linku tek numri jot. Shko prap tek ky opsioni link device dhe do e shohësh se kush pajisje është lidh domethënë me numrin tënd. Dhe këtu prap ti mund t'i heqësh aksesin kësaj pajisje. Kliko tek emri i kësaj pajisje që i ke vendos ose që i ka vendos personi tjetër dhe kliko tek 3 pikat dhe kliko remove. Dhe direkt do i hiqet aksesi i kësaj pajisjes që ti ndoshta nuk e dije që ishte lidh me WhatsAppin tënd. Tani për mirë apo për keq nuk e di se si do e përdorësh ti, po unë ta tregova.